baba dhe babaj dhe e, mm -hmm. e, e ama e kanë marrë vesh, e ama e ka marvesh, ka një oftuot shoqin që ka patru në Itali, ka arë një nga Italia, kanë në në polici. Policia s'ka marrë asë një masë. Policia s'ka marrë asë një masë. Pra, ata e kanë bërë denoncimin? Pra, e kanë bërë denoncimin. Dhe nuk është marrë përsi për denoncimin nga policët? Urdo? Nuk është marrë përsi për, si për denoncimi? Jo, është... jo, policët, policët, uh -huh. ka dy variante tani. Një variant më thotë se indaluën në zansit dhe i liruën më 3-4 ove se u erdi urdi nga sipër. Nuk, nuk mund të themë sa është. Variantit tjetër është që policët kanë marrë urdhër. Shiko tani, kjo është një, një shumë e këshu randë. Këtu ka, unë jam i binur që shërbimi informativ ka informuar qendrën, ka informuar qendrën, shërbimi ti. Dhe qendra jam i sigurt ka informuar kryeministrin. Nuk mund mos informoj kryeministrin. Ë uh, qendra jam sigurt në në përputhje me ligjin që ka, ka informuar ministrat respektiv, ministrin e, e arsimit dhe ministrin e e brendshëm. Ju këtë e thoni nga përvoja juaj një ja, institucionale, kështu duhet të funksionojë. Ja, po kjo tani Unë nuk mund të themë se është guak, Dhe pëse është fsheur, Zotë duat ku të pëse është fsheur? Por nuk mund të themu se është guak, më falë një minutë, pa nuk u fshek, regje praja me, a, a, a nuk mu hodhen mua në fytë të gjithë, kur denancova përdhunim në Gjizels nga djali deputetit, a u hodhen gjithë shteti kuna me, të lutëm, sepse botova, mesajin që dërgovi oficiri për mos marje në denoncimeve nga fajza, po, pra, tani në këtë rast, pëse, po këtë pëse në rast në parë kishim deputetin, ju shprejot që ishte për arsot në brëtës politike tani, jemi këtu, këtë shteti përdunuzve pëse shteti, pëse të Kujdes, kujdesë, zoti Berisha, me fjallë që janë të rënda shteti përdunuzve, se në nafust e dhe ne po së të thëmë dryshe, po jemi nuk kemi shteti shteti janë këta që janë pushteti a nuk ishte Ervis Roshi i denuar me përdhunim, dhe Edi Rama me krenari shkon të bëndë të pushime me të dhe i thurë të lavdhe në qytet, Edi Rama e ditë që është i denuar me përdhunim, po përdhunim i ti dhe thoshte, kur ka qenë gjakshtë pëtë vjeq, në shua po jo, në fali minut, kjo shtet, a nuk ishte Edi Rama që a nuk muhodhen mua të gjithë në qatë në fytë, pëse denancova Recep Rajnë që përdhunoj vajzën, Kjo shtetës ka se kanë koncept në koncepën, ta. A e din ti që këto drejtoreshe shko, drejtore e shkollës, drejtoreshe e shkollës, mësua si a po të lezosh ti, ma të sonte, që fa në fibë, i thosht e roshit, ti e frymzim për ne, i thosht e